Përshëndetje dhe mirëseerdhët në Radio Sot, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kryeministri Rama e bën të qartë se nuk pranon interpelancën e thirrur nga Gazvend Bardhi për të dhënë sqarime mbi akuzat e ngritura nga PD ndaj vllajt të tij Olsi Rama. Kryeministri cilëson halucinacione pretendimet e Bardhit. Konferenca e kryetarëve rrëzoi edhe kërkesën tjetër të opozitës për futje në rend dite në seancën e sejndës të çështjes së mandatit të deputetes Olta Gjaçka, vendos shqyrtimin të hënën në Këshillin e Mandateve. Komisioni i posaçëm kundër dezinformimit mori dritën jeshile vetëm me votat e socialistëve. Majoranca thotë se do të kenë mbikëqyrje të institucioneve për të parandaluar fushata destabilizuese nga vende jo miqësore me Shqipërinë. Opozita e konsideron këtë një akt për të larguar vëmendjen nga aferat e qeverisë. Moska akuzon NATO-n dhe Bashkimin Evropian se pozicionojnë qendrat e tyre kibernetike të orientuara për sulme kundër Rusisë, sipas saj një tillë po hapet edhe në Shqipëri. Kjo situatë për Rusinë krijon një tjetër burim kërcënimesh hibride në Ballkan. Kompetencat për dhënien e armëve dhe municioneve ushtarake të NATO-s nuk do t'i ketë më Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve, por qeveria. Propozimi ligjor është bërë nga Ministria e Mbrojtjes, kjo me qëllim shmangjen e procedurave burokratike. Të gjithë ata që kanë detyrimet prapambetura të energjisë elektrike, qoftë biznes, familjar apo institucione, do të kenë në dispozicion skema të reja lehtësuese për të paguar. Në varësi të shumës, pagesa e faturave të papaguara mund të kryhet nga 24 deri në 120 këste. Kush ka faturat e energjisë elektrike të papaguara deri në vitin 2022 do mund t'i shlyej ato me këste ose një herazi, duke evituar një pjesë të kamatvonesave. Abonentët familjar, bizneset apo institucionet tashmë mund të lidhin akt marrëveshje me operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike për të shlyer detyrimet. Në varësi të shumës, pagesa mund të kryhet nga 24 e deri në 120 këste. Këta klient duhet të kenë mbyllur ndërkohë detyrimet e krijuara gjatë vitit 2023 dhe në vazhdim, të cilat duhet të jenë likuiduar përpara lidhjes së akt marrëveshjes së shlyerjes së debitit mes klientit dhe kompanisë OSHE për periudhat e hershme. Për klientët përfitues të ndihmës ekonomike apo kryefamiliarët pensionist, këstet mujore do të jenë në masën 1200 lek. Abonentët familjar pa ndonjë kategorizim të veçantë do mund t'i shlyejnë faturat e energjisë duke paguar nga 2800 lek çdo muaj. Në skemat e aktmarrëveshjeve që do të zbatohen gjatë këtij viti, do të përfshihen gjithashtu edhe detyrimet e papaguara nga faturat, dëmi ekonomik, fatura sistemuese, fatura testimatësi, fatura korrektive që i përkasin vitit 2023 në vijim. Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike ka vënë në dispozicion edhe një tjetër skemë. Klientëve familjarë që vendosin të shlyejnë një herazi të gjitha detyrimet, do ju reduktohen në masën 70% kamatvonesat, po me të njëjtin kusht për gjysmim të penaliteteve do mund të përfitojnë edhe institucionet publike, ndërsa për bizneset parashikohet falje 100% e kamatvonesave. Përplasja politike ndërmjet majorancës dhe opozitës kaloi në debatin me dyert të mbyllura në konferencën e kryetarëve. Demokratët kërkuan futje në rendjen e ditës për seancën e të njëjtës, interpelancën me kryeministrin Edi Rama dhe çështjen e mandatit të Olta Gjaçkës. Këtyre kërkesave socialistët ju përgjigjen me vota kundër, ndërsa votuan pro ngritjes së komisionit posaçëm parlamentar kundër dezinformimit. Konferenca kryetarëve rrëzoi kërkesën e Gazvend Bardhit për një interpelancë me Edi Ramën. Arsyet e refuzimit i kishte bërë publike vetë kryeministri në rrjetet sociale, të cilat u thanë me zë më pas nga ana e socialistëve në kuvendin e Shqipërisë. Sot jam njoftuar publikisht nga kryeministri për refuzimin e interpelancës. E ke shndërruar Republikën Parlamentare në Republikë Kryeministrie. Nuk ka tagër ligjor dhe kushtetues kryeministrit të vendosë arsyet dhe temat e thirrjes në interpelancë, ashtu siç nuk ka tagër ta refuzoj. Akuzat, shpifjet, fantazit apo trillimet nuk i parashikon në nenin 96 për interpelancat parlamentare. Këtu jemi në konferencë kryetarësh, jo në mbledhje grupi parlamentar apo mbledhje partie. Përgjigja është e qartë, s'ka lidhje me objektin e kërkesës për interpelancë që kërkon Bardhi. Nuk mund të jetë çdo tryezë për të thënë çdo gjë që na vjen në mendje. S'ka arsye të zgjatemi në këtë pikë. Konferenca kryetarëve ishte e para pas arritjes së marrëveshjes së 15 marsit.
në të cilën demokratët shfrytëzuan mundësinë për të futur në procedurë parlamentare edhe çështjen e mandatit të Olta Gjaçkës. Në shkelje të kushtetutës, ju si kryeparlamentar dhe si majorancë po refuzoni të zbatoni vendimin e gjykatës kushtetuese. Keni nxjerr justifikime absurde nga janari i vitit 2023 deri më sot. Të hënën do të mbledhim këshillin e mandateve për këtë çështje për të vijuar procedurën. Por agjend nuk ishin vetëm opozitarët, por edhe socialistët. Në tavolinën e punës ata paraqiten kërkesën për ngritjen e komisionit të posaçëm parlamentar kundër dezinformimit, nisë me cilën nuk gjeti mbështetjen e PD-s. Kjo është një tentativë për të spostuar diskursin politik nga aferat e qeverisë, por për tek kësaj, ky propozim është problematik. Vjen si një tentativë e dytë për të ndërhyrë në lirinë e medias. Më vjen keq që kolegët e opozitës shohin me paranojë çdo iniciativë të majorancës, por nuk është ky rasti. Në finale socialistët dhanë votat pro, ndërsa demokratët kundër. Vendimi final për këtë strukturë do t'i jap seanca plenare të Intes, ku socialistët janë të vendosur të avijojnë edhe të vetëm. Opozita e konsideron ngritjen e komisionit posaçëm një akt për të larguar vëmendjen nga aferat e qeverisë, ndërsa majoranca thotë se do të mbikëqyren institucionet për të parandaluar fushatat destabilizuese nga vende jo miqësore me Shqipërinë. Si kryetare e Komisionit Medias, por edhe si deputete, kam hjetimi të dyshimit që do të jetë një arsye për të kontrolluar ndoshta më shumë median shqiptare, por edhe për të lënë pasdore punën e disa institucioneve tjera të rëndësishme që i mbulojnë këto fusha, por edhe për të kontrolluar ndoshta AMAN, e cila e ka bërë në mënyrë të vazhdueshme këtë vetë rregullim, por edhe me ndryshimet e fundit që kemi bërë, që kemi sjell në nëntorin e vitit kaluar, ne kemi sjell ndryshimet në ligjin e AMAS që i rregullojnë këto çështje për të cilat ky komision do të mblidhet. Një gjë tjetër që u kërkua me insistim ishte nëse do të ishte e mundur të kishte një bashkëkryetar këtij komision në mënyrë që opozita të ketë mundësi që të ketë kontroll mbi veprimtarinë e këtij komisioni. Nga kërkesat e para që kanë patur nga aktorët caktuar mediatik, është ngritur dyshimi që objekti i këtij komisioni do të jetë ndoshta do të keq përdoret dhe do të përdoret për të kontrolluar, meqense jemi në një vit zgjedhor, duam s'duam ne edhe kohëgjatësia e këtij komisioni që është fiks një vit i plot deri në zgjedhjet e ardhshme. Mund të na çojë ndoshta për shkak të objektit që ka nga një lloj mbikëqyrje deri te ndryshimi i kuadrit ligjor, ndoshta mund të përdoret në një moment të caktuar për të ndryshuar edhe kushtetutën në funksion të grabitjes së zgjedhjeve. Deputetët e Partisë Socialiste nuk morën pjesë në mbledhjen e Komisionit Hetimor për Shëndetësinë me argumentin se nuk ka patur një vendim të komisionit, por është hirur vetëm me urdhër të drejtueses Albana Vokshi, ndërsa kjo e fundit në pamundësi për zhvilluar mbledhjen për shkak të kuorumit e ka cilësuar këtë veprim të majorancës si të orkestruar nga kryeministri për të shmangur sipas saj të vërtetat e kontratave të sterilizimit dhe check-upit. Të premten orën 13:30 do të jetë mbledhja e radhës. Është skandaloze, është pa precedent, është alarmante ajo që ka ndodhur këto mbledhje, edhe e djeshmja, por sidomos kjo e sotmja, ku asnjë deputet i majorancës nuk erdhi për të marrë pjesë në mbledhjen e komisionit. Majoranca vazhdon të sillet si një organizat e strukturuar kriminale që kryesohet nga Edi Rama dhe ndihmohet nga Lindita Nikolla. Shkelin me të dyja këmbët në mënyrë flagrante kushtetutën, shkelin me të dyja këmbët në mënyrë flagrante rregulloren e kuvendit, nuk mjaftohen me kaq, shkelin edhe ligjet antikushtetuese, të cilat i kanë miratuar vetë në mënyrë të njëanshme. Keni këtu rastin e vetëm unikal në botë, majoranca që bojkoton mbledhjet e komisioneve hetimore, kanë frikë që do të publikojmë dhe do të bëjmë transparente se kush është përgjegjësi mbas këtyre dy aferave, sepse të gjitha rrugët të çojnë tek vetëm një emër, tek koka e kësaj strukture të organizuar kriminale që është Edi Rama. Neni 32.2 e rregulloresë së kuvendit që përcakton që është kryetari i komisionit që njofton mbledhjen e radhës së komisionit. Ndaj ju njoftoj
që mbledhja e radhës së këtij komisioni për të vijuar punën e komisionit hetimor do të zhvillohet ditën e premte në orën 13:30. Kompetencat për dhënien e armëve dhe municioneve ushtarake NATO-s nuk do t'i ketë më Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve, por qeveria. Propozimi ligjor është bërë nga Ministria e Mbrojtjes, kjo me qëllim shmangjen e procedurave burokratike. Kohë lufte ndaj duhet të jemi të përgatitur të reagojmë shpejt. Me retorikën e kërcënimeve për herë më tepër në rritje, Ministria e Mbrojtjes propozon disa ndryshime në ligjin për kontrollin shtetëror të transferimeve ndërkombëtare të mallrave ushtarake dhe të artikujve e teknologjive me përdorim të dyfisht. Kompetencat për miratimin e formatit të regjistrit dhe përcaktimin e të dhënave që vlerësohen të nevojshme për të regjistruar i jepet Këshillit të Ministrave, duke qenë se Autoriteti i Kontrollit Shtetëror të Eksporteve është autoriteti zbatues për mbajtjen e regjistrit, si dhe për regjistrimin e të dhënave të subjekteve. Ministria e Mbrojtjes thotë se propozimi për kalimin e kompetencave të dhënjes së armëve dhe municioneve luftarake i qeverisë e jo më Autoritetit Kontrollit Shtetëror të Eksporteve është konsultuar edhe me institucionet ndërkombëtare. Ndryshimet e propozuara janë konsultuar me Departamentin Amerikan të Shtetit dhe ekspertët e tjerë, duke siguruar rekomandime mbi mënyrën e implementimit dhe zbatimit të këtij ligji. Janë zhvilluar gjithashtu takime pranë zyrës EXBS, Departamenti Amerikan i Shtetit, me qëllim konsultimin me ekspertët amerikan mbi ndryshimet e ligjit. Në relacionin e projekt ligjit të hedhur për konsultim publik, konfirmohet që veç anës financiare, Shqipëria ka ndihmuar tashmë edhe ushtarakisht Ukrainën. Republika e Shqipërisë, me vendim të Këshillit të Ministrave, të kontribuar në nevojat e vendeve të NATO-s për luftën kundër terrorizmit, si dhe nevojat e aleatëve në konfliktin në Ukrainë. Nisma ligjore e Ministrisë së Mbrojtjes ka marrë dritën jeshile edhe nga Ministria për Evropën e Punët e Jashtme dhe ajo e Financave. Ndërkohë, Ministria e Drejtësisë ka bërë disa sugjerime në drejtim të qartësimit të kompetencave që do të ketë qeveria në kontrollin e transferimeve ndërkombëtare të mallrave ushtarake. Pas Kosovës, Rusia duket se ka hedhur sytë edhe nga Shqipëria, duke akuzuar vendin tonë se do të bëhet bazë NATO-s për sulme hibride dhe kibernetike. Zëdhënësja e Ministrisë Jashtme, Maria Zakharova, që e bëri këtë pretendim, tha se do të jetë një kërcënim për Ballkanin. Rusia ka nisur të fabrikojë një justifikim për të kërcënuar Shqipërinë. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme Maria Zakharova gjatë një konference në Moskë akuzoi NATO-n dhe Bashkimin Evropian se po zgjerojnë qendrat e tyre kibernetike të orientuara për sulme kundër Rusisë. Sipas saj, një e tillë po hapet edhe në Shqipëri dhe pretendon se misioni i qendrës do të jetë të ndihmojë në krijimin e një imazhi negativ për Rusinë. Zakharova paralajmëron se në këtë mënyrë po krijohet një tjetër burim kërcënimesh hibride në Ballkan, duke thënë se ky është një rajon me probleme të mëdha politike. Fokusi i qendrave të tilla kibernetike do të jetë në Rusi, e cila për Shtetet e Bashkuara është një nga kërcënimet kryesore për stabilitetin amerikan në sferën digjitale. Zyrtarja e Ministrisë së Jashtme pretendon se një qendër e ngjashme është krijuar në vitin 2017 në Helsinki të Finlandës, për të cilën ushtarakët rusë thonë se vepron në sferat ushtarake, politike, diplomatike, ekonomike, informative, mjekësore dhe të tjera për të dëmtuar imazhin pozitiv të Rusisë. Zakharova më tej akuzoi NATO-n për manovrat të rrezikshme lufte. Aktualisht në marrëdhëniet me Rusinë, bloku është kthyer në mendësinë e luftës së ftohtë. Në dokumentet e doktrinës së tij, vendi është shpallur, po e citoj, kërcënimi më i madh i drejtë për drejtë, ka një grumbullim aktiv të ushtrisë në kahun lindor, stërvitje ushtarake të një shkalle të paprecedent, po përgatiten për luftë kundër Rusisë dhe as që e fshehin. Ajo sa mes tjera është se NATO nuk ka vend në botën e re multipolare dhe se mbetet në optikën e Rusisë. Grupi ndërkombëtar i krizave thekson në një hulumtim se Kosova po fiton veriun, por po humbet normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Organizata Meselin Bruxell nënvizon mes të tjera se Beogradi ka futur ushtarë të infiltruar në veri të Kosovës, por policisi kërkohet që të tërheqë forcat speciale nga atje. Kosova po fiton betejën për kontrollin e veriut të saj, por po zbe shanset për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Kështu shkruan grupi ndërkombëtar i krizave, një organizat jo qeveritare me seli në Bruxelles, që ka analizuar situatën e sigurisë në Kosovë dhe zhvillimet e fundit.
që në fillim theksohet se përplasja mes policisë dhe paramilitarëve serb në Banjsk ka sjell për Kosovën një nxitje të re për heqjen e institucioneve paralele serbe, teksa theksohet se për momentin është bllokuar marrëveshja ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e raporteve që u garanton serbëve të Veriut një nivel vetëqeverisjeje. Grupi ndërkombëtar i krizave këshillon qeverin Kurti që të bashkëpunojë plotësisht me paqëruajtësit e NATO-s për të çmilitarizuar Veriun, të garantojë vetëqeverisje të minoritetit serb dhe zgjedhje të reja lokale. Ky institucion, në hulumtimin e publikuar, thekson se ka gjasa për rezistencë të dhunshme nga serbët, pasi kanë shpresuar për autonomi apo bashkim me Serbinë, por gradualisht po pranojnë autoritetin e Prishtinës. Grupi i krizave thekson se Kosova duhet të tërheqë forcat speciale nga Veriu dhe Beogradi të parandaloj aktivitetet e mundshme paramilitare. Gjithashtu theksohet se në këtë situatë kemi ardhur pas vitit 2021, kur nisi betejë e qeverisë Kurti për të vendosur rendin dhe ligjin në Veri, përpjekje e cila u ndesh me barikada dhe dërheqje masive të serbëve. Serbia infiltroi disa qindra trupa për të fuqizuar rezistencën në dy raste në vitin 2021. Policia dhe kriminalët serbë u përplasën shpesh me armësjarri. Në maj të vitit 2023, një tur me zemëruar serbësh tentoi të sulmonte forcat speciale, por u përplas me paqëruesit e NATO. Disa muaj më vonë, në shtator, policia u përplas me një grup paramilitar të armatosur me armë të një shkalle ushtarake. Gjithashtu theksohet fakti që Kosova ka injoruar kërkesat amerikane dhe europiane për të pezulluar vendimin për dinarin serb dhe masat e tjera deri në negociimin e një zgjidhjeje të pranueshme, por grupi ndërkombëtar i krizave shkruan se në fakt një zgjidhje është aktualisht në tryezë me marrëveshjen e normalizimit që garanton një njohje de facto të Kosovës nga Serbia. Megjithatë, theksohet fakti që Beogradi po e mban peng të ujdi pikërisht nga kjo njohje, pasi kërkon ta mbajë statusin e Kosovës të hapur. Ka një rreze shpresë që të kalohen këto pengesa në dialogun e BE-s, por megjithasë raporti mes vendeve do të mbetet i ngrirë, vlerëson institucioni hulumtues. Situata në frontin e Ukrainës është tepër e vështirë. Ushtarët ukrainas flasin për momentin kur Rusia do të godasë dhe trezojë frontin, i cili pritet të shembet nga momenti në moment. Ukraina në qershor planifikon sulmin final ndaj urës së Krimes. Ndërkohë NATO në takimin e ministrave të saj të jashtëm pritet miratojë një paketë prej 100 miliard dollarësh si ndihmë në armatime. Situata e luftës në frontin Ukrainas duket e zymt. Odesa është objektivi i radhës së ushtrisë ruse. Ushtarak të lartë të Ukrainës në reagime për Politico flasin për sulme të shpeshta të ushtrisë ruse me dronë dhe raketa. Oficerët, të cilët shërbyen në ndretimin e generalit të shkarkuar Ukrainës, Valeri Zalushni, theksojnë se linjat e frontit në Ukrainë do të shemben shumë shpejt. Nuk ka asgjë që mund të ndihmoj Ukrainën tani, sepse nuk ka teknologji serioze në gjendje të kompensoj Ukrainën për masën e madhe të trupave që Rusia ka të ngjarë të hedhë mbi ne. Ne nuk i kemi ato teknologji dhe perëndimi nuk i ka ato në numër të mjaftueshëm. Gjithçka tani varet nga vendi ku Rusia do të vendosë të synojë forcën e saj në një ofensivë që pritet të nisë këtë verë. Oficerët ukrainas theksojnë se raketa antitank të furnizuara nga Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në javët e para të pushtimit erdhën në kohë, duke ndihmuar ata të shpëtonin Kievin, por sipas tyre armatimet moderne janë të pakta dhe vijnë me shumë vonesë. Shpesh ne nuk i marrim sistemet e armëve në kohën që na duhen. Ato vijnë kur nuk janë më të rëndësishme. Një dyzinë apo më shumë të avionëve luftarak F-16 pritet të jenë funksional këtë verë, pasi të ketë përfunduar trajnimi bazi i pilotëve. Çdo armë ka kohën e vetë duhur. F-16 ishin të nevojshëm në vitin 2023. Nuk do të jenë të duhurat për vitin 2024. Oficerë theksuan se edhe ata ka nevoj për shumë dim, shumë të e për bura. Vendi aktualisht nuk ka mjaftueshëm bura në vijën e parë të frontit, dhe kjo po e komplikon problemin e mbështetjes së pamjaftueshme perëndimore. Ndërkohë, një burim inteligjencës ushtarake Ukrainës e tha për The Guardian se në gjysmën e parë të vitit 2024 do të kryhet përpjekje e tretë për të hedhur në erë urën e Kërçit, e cila lidh Krimenë aneksuar në mënyrë të njëanshme nga Moska 10 vjet më parë nga Rusia. Shkatërimi i tij është i pashmangshëm, shtoi burimi. Shkatërimi i urës do të forconte fushatën e Ukrainës për të çliruar Krimen
dhe do të riste moralin në dhe jashtë fushës së betejës, ku forcët e Kievit janë në gjendje të rëndë. Korea e Veriut mbetet një kërcënim real për gatishullin korean, testimi raketave me rrezet shkurtër veprimi nga Pjenjani ka alarmuar Japoninë dhe Korenë e Jugut. Ata e kanë dënuar këtë manovër të rrezikshme testimesh raketore dhe kërkojnë një forcim të aleancës me Shtetet e Bashkuara. Situata në gatishullin korean mbetet e tensionuar pas testimit të fundit të raketave me rrezet të mesme veprimi nga Korea e Veriut. Manovra më e fundit e Kim Jong-un mund t'i jap fund politikës së pajtimit me Korenë e Jugut. Korea e Veriut ka shndërruar plotësisht të gjitha raketat taktike, operacionale dhe strategjike të rrezeve të ndryshme me lënë djegëse të ngurtë, me një kontroll të plotë të kokave të luftës të afta për sulm bërthamor, citohet të këtë thënë Kim Jong-un sipas mediave shtetërore. Manovra e Pjenjanit vjen pak më shumë se një javë përpara zgjedhjeve legjislative në Korenë e Jugut, që do të sigurojë një mbështetje për presidentin konservator Suk Yeol, i cili ka mbajtur një qëndrim të ashpër kundër Veriut gjatë dy viteve të tij në detyrë. Ministria e Jashtme e Koreasë e Jugut është shprehur e shqetësuar për situatën dhe theksoi vendosjen e sanksioneve ndaj dy anijeve ruse, që sipas saj kishin transportuar municione midis Koreasë së Veriut dhe Rusisë. Dënojmë fuqishëm lëshimin e raketës balistike të Koreasë së Veriut, e cila është një shkelje rezolutave të shumta të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Dhe kërcënon paqen dhe stabilitetin e gatishullit korean, bazuar në aleancën Kore-Jugut-SBA dhe bashkëpunimin Kore-Jugut-SBA-Japoni, qeveria do të vazhdoj të forcoj bashkëpunimin e ngusht për të penguar provokimet dhe kërcënimet e pamatura të Koreasë Veriut. Korea e Veriut, e cila është përballur me sanksione ndërkombëtare për programin e saj të armëve bërthamore, ka shtuar testet e armëve dhe stërvitjet ushtarake javët e fundit. Ushtria Koreasë së Veriut ka organizuar një sër stërvitje ushtarake muajt e fundit. Shfaqjet e fuqisë së Pjenjanit përfshinin artileri me rreze të gjata dhe raketa të shumta, të cilat përbëjnë një kërcënim për kryeqytetin e Koreasë së Jugut Seulin dhe zona të tjera kyçe pranë kufirit. Turistë europian nga Rusia dhe deri në Itali si dhe nga kontinenti amerikan po shijojnë temperaturat dhe diellin e Vlorës ende panisur sezoni veror, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, rezultojnë se Vlorën po e vizitojnë më shumë turistë huaj. Duke filluar që prej 10 ditësh të fundit të muajit mars, qyteti i Vlorës duket se ka startuar sezonin turistik, duke tërhequr një numër të lartë vizitorësh vendas dhe të huaj, favorizuar edhe nga klima e qëndrueshme, si dhe temperaturat që shkojnë deri në 27 gradë. Mjafton një vëzhgim në zonën e plazhit pranë Lungomares dhe gjen turist nga Kolumbia, Brazili, Polonia, Rusia, Italia e deri nga Shtetet e Bashkuara. Përshtypjet e tyre në këtë fillim të hershëm të sezonit janë nga më të mirat. I like the most the seaside. Më pëlqen më shumë ana e detit, është shumë bukur, nuk e kisha menduar. Koha e verës është shumë e mirë. Ka lokale të bukura, ja vlen të vish këtu. Ne do të marrim pak rreze dielli dhe do të shijojmë motin e mirë. Këtu ka restorante përpara detit shumë afër qendrës së qytetit. Mendoj se në ver do të jetë një vend mjaft i këndshëm për të qenë këtu. Vim nga Kolumbia. Duket të jetë shumë relaksuese. Si, është hera ime e parë këtu, është shumë bukur, shumë lezetshëm. Vlora is the best. Jemi nga Polonia, Vlora është më e mira, ne ishim në Sarandë, sot në Vlorë, nesër do të shkojmë në Durrës, Shqipëria është më e mira. Albania is the best. Po, na pëlqen, sa po kemi ardhur, është dita jonë e parë këtu, jemi nga Rusia. Originally from Russia. Nuk mungoj në Vlorë, as vizitorët vendas. Na pëlqen e gjejmë vetëm mirë, edhe në Vlorë edhe në Sarandë, po Vlora kohët e fundit është mirë. Aktualisht turistët akomoduar përgjatë vijës bregdetare janë në shifra më të larta krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërkohë që prenotimet për sezonin veror kanë arritur deri në 60% të kapaciteteve, duke parashikuar një sezon tjetër të suksesshëm. Shikues nderuar, ishte gjithçka për aty sot, e kujtoj për zhvillimet më të fundit na ndisni në faqen tonë zyrtare aldysin.com. Bashkimi përfunduar këtu, miropafshim.
një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Rama e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2 CNN Kosovë.